Në titullin Ikonat e opiumit është qelur në Galerinë Kalon në Tiranë një ekspozitë që hedh dritë mbi mënyrat se si media në komunizëm e portretizonte fen dhe klerin. Përparim kalu e nis me perceptimet personale të mbrojtura nga koha kur ëma punonte te revista Hosteni. Revista Hosteni u përfshi në luftën kundër fesë dhe ajo na sjell kujtesë ingranazhet e makinës shtetërore se si ato vepronin të koordinuar në luftën pa kompromis kundër fesë dhe klerikëve. Në një sistem që vrau Zotin dhe shpalli një Zot të ri, krejt shqiptar dhe akmarrës, pyetja që shtrohet është: Frikë nga e vërteta apo frikë nga dituria, sepse klerikët ishin studiuar jashtë, ishin figura që edhe mund të rrezikonin duke rrezatuar atë diturinë e tyre. Në anën tjetër, pedagogu i historisë Besnik Sinani e sheh ekspozitën si një mënyrë reflektimi se si ajo propagandë ka ndikuar dhe i ka dhënë formë edhe shoqërisë së sotme. Këto imazhe që gjenden këtu ishin pjesë e makinës propagandizuese, të cilat ligjëruan dhunën kundër fesë. Qëllimi jonë i drejt për drejt është që të nxisim të provokojmë pyetjen se nëse imazhe të cilat gjenden në faqen e propagandës së një sistemi totalitar, a gjenden ato edhe sot në mënyrën se si flitet për fen, mendohet për fen. Ekspozita qëndron e hapur deri në 11 prill.